Tani besoj nuk ka më asnjë pikë dyshimi se të gjitha fjalët e botës vijnë nga gjuha shqipe. Pra e kanë priardhur nga gjuha jonë. Dhe në këtë këndvështrim kanë vazhduar ato përpjekjet e atyre dy vëllezërve Grimm për hulumtimet e tyre drejt lingvistikës bashkangjitur me muzikën. Sigurisht, priardhja e tyre pak vulgare ka bërë që ata t'i shpjegojnë më mirë këto fenomene, sigurisht me humor. E pra presim me një duart trokitje vëllezrit Grimm. Prego, maestro. Mirë mbrëma. Na ishte një herë një tufë me lopë dhe një tufë me rosa. E lopa mu mu mu. E deli bu bu bu. E lopa mu e rosa kua, e lopa mu e rosa kua, e lopa mu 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 rosa kua. Ça bën, maestro? Qa bën? Fal. Të lutëm shumë tani. Fal. Ti qa bën njërë në dyjavë i thua trurit, fak ju? Fal. Oh. Fal. E qeni bau, bau, bau. E kari mau, mau, mau. E qeni bau, kari mau, qeni bau, kari mau, qeni bau, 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 kari mau. E bukur kjo. Mhm. Ku e lash tani? Te tufa. Po, na ishte një tuf me lopë, dhe një tuf me rosa. Jo, maestro, një tuf me qe. Jo, jo, me lop. Me qe, maestro. Me lop. Me qe, maestro. Me lop, maestro. Me qe, maestro. Me lop edhe me rosa. Me qe edhe me rosa, maestro. Këtu e kisha lënë të mua beti me qe rosa. Po, bra. Të lutë, maestro. Një andante allegretto ma non troppo qe rosiane. Pa tjetër. Prego. Na ishte një herë qerosi. Na kishte qerosi një firmë ndërtimi. Pra me pak fjalë, ngrinte pallate. Pallonte, maestro. Si e the? Domethënë, njerëzit që ngrejnë pallate, pallërojnë. Dakor, pallërojnë, jo. Qerosi na kishte tre vëllezër dhe një kal. Pas vdekjes së babait, me ardhjen e proceseve demokratike dhe ikjen e mendjes së trurit të popullit, qerosi dhe të vëllezërit nuk binin dakord se si ta ndanin kalin. Atëherë vendosën katër pronar ta ndanin kalin më katërsh, dhe ky kal i ndar nga pronarët u quajt kalendar. Më ka marr malli shumë, më ka marr. Në dhomën time nuk mbaj me kalendar. Vazhdoj e thithun për natë dhe për dit. Kush e shpiku drogën ju bëftë të jeta drit. Shht, më mirë. Qerosi ingelur pa malë edhe pa gjë, por me një dëshirë të madhe për të palëruar ose për të ngritur pallate, si që themi, ne? Na e pret rrugën Xhaxhiariu. Voilà! Ariu e sfidon, atëherë qerosi fillon dhe përleshet me Ariun. Përleshet e kap Ariun, e tund, e shkund, e tund, e shkund, e tund, e shkund, e tund, e shkund, derisa Ariun dorzohet. Që atëherë fjala merë dhenë, shkon vesh më vesh e rëz më rëz, dhe populli thot. Qerosi ka tund arin, ka tund arin. Dhe në ditët tona, erdhi fenomeni i ka tund aris. Tunde shkunde qeros arinë, vet nga mali e kap dhe vinë. Kunde shkunde qeros arinë, vet nga mali e kap dhe vinë.
Oh, oh. Jo, maestro, hey. Jo, maestro. Oh, yeah. Me pak fjall, qerosi, ece, ece, ece ngec, ece, ece, ece ngec, ece ngec, ece ngec. Qa ka, maestro, qa ka, maestro? Këtu, maestro, qerosi ka takuar ferrikun që shtrinte tela mal me mal. Po, maestro, prandaj qerosi zbriti nga mali me tela dhe ferrikut. Pikrisht. Si, si, dhe lindi teleferriku, shpikja më e madhe në botë. Nejse, duke zbritur qerosi me teleferik nga mali, nash zbret në tokat e një princeshe me emrin Ani, e cila gjithmon, po gjithmon e kishte talur qerosin lartë dhe poshtë. O qeros, ty të ka tal Ani, të ka tal Ani, o qeros. I thoshte populli. Të katallur Ani, të katallur Ani, dhe kështu lindi dhe legjenda e famshme e qerosit që mundi katallanin, i cili në realitet nuk ishte një baloz i zi, por ishte një princesh e bardh që her pas ere tallte bibilushin me qerosin. Atëherë qerosi vendosi ta sfidonte. Po çfarë bëri, thoni ju? Vendosi që ta ngrinte një pallat në tokë të princeshës Ani. Se ngrej dot, i thot princesha. E ngre, thot qerosi. Se ngre. E ngre. Se ngre. E ngre. Se ngre. E ngre. Se ngre. E ngre. E ngre, e ngre, e ngre, tha qerosi, dhe jo vetëm e ngre, po i luaj edhe tëmthat në tokën tënde. Me pak fjalë, qerosi krijoi Greqin. Dhe nga qefi i madh krijoi edhe Turqin. Por nuk mund të linte pa krijuar në mes të këtyre të dyjave edhe Qipron. Sepse qerosi ishte gjithmonë pro.